Në një skanim që i ka bërë situatës së krimit të organizuar në vend për vitin 2023, Spak vëren e grupet kriminale shqiptare janë të përfshira në të gjitha lojet e veprave penale që nga trafiku i drogës deri tek vrasjet dhe e rëmbimet. Si pas raportit që Spak ka dorzuar në kuvend, grupet kriminale shqiptare kanë një antarësi me satare të pjestarve të grupit prej 15-25 personash dhe dhunën si karakteristik për bashkuese. Kryesisht, dhuna përdoret nga grupe me struktur hierarkike që bazohen në lidhje gjaku dhe familjare dhe që janë në konflikt për kontrol territori ose konkurencë për tregje kriminale. Grupet shqiptare të cilat e kanë këtë vetëri janë kryesisht grupe të cilat kanë aktivitet të konsoliduar në një territor të caktuar, por të cilat kanë gjithashtu shtrirje dhe aktivitet kriminal edhe në tregjet kriminale ndërkomptare, ku bashkëpunojnë edhe me grupe të tjera për shërbime të cilat nuk mund të mbulohen prej tyre Spak në nënvizon faktin e bashkëpunimit të grupeve kriminale edhe me oficerët e policisë shtetit të rangjeve të ndryshme në teritorin shqiptar, si dhe funksionar të organeve të drejtësis, të cilët kanë luaj të rolet të ndryshme, duke filluar që nga dekonspirimi e operacioneve policore, njoftimi për personat kundërshtar të vënë në shënjestër nga grupet kriminale, dhe një informacioni për individ të ndryshëm dhe aktivitetet të tjera në pengimin e drejtësis. Një karakteristikë shqetësuese është edhe përfshirja e personave kyç në jetën komunitare, si që janë krye pleqt, që janë përfshirë qovë drejt për drejt në aktivitete kriminale ose në mënyrë indirekte, duke shpërdoruar dhe tyrun ose duke mos kalzuar krimin. Shqiet një tendencë në rritja angazhimit të femrave në funksionet rëndësishme për grupet kriminale. Disa nga rolet më tipike të evidentuara në organizatat kriminale, të cilat meren me trafikun e narkotikve, janë ato në administrimin e të ardurave, dhe mbikëshyria e transferimit fizik dhe në përmjet institucioneve bankare të parave. Kresisht femrat të cilat luajnë këto role, janë bashketuese të krerve të organizatës dhe konsiderohen si persona shumë të besueshëm të organizatës kriminale. Format e sofistikuar atë vrasjeve duke shmangur lënjën e gjurëmve, janë një tjetër karakteristike grupeve kriminale, thot spak. Tashmë janë evidentuar grupe kriminale të specializuara në vrasjet me pages. Vjetre e gjithashtu, përdorimi gjithnjë e më mënëritje i formave të koduara të komunikimit, duke përdorur aplikacionet të ndryshme dhe aparatet telefonike të specializuara për të tila komunikime. Spak raporton se analiza e tregjeve kriminale në Shqipëri të regon një realitet për të shqetësuar. Në Tiran dhe e qytete bregdetare, grupet kriminale kërësisht janë të orientuara më shumë drejt pastrimit të parave. Trafiku i narkotikve është një problemi dukshëm në rethet e dursit, vlorës, gjirokastrës, fjerit dhe kurbinit. Në disa qytete, si Durrës, si Shkodra, Laçi dhe Fushkruja, është evidentuar korrupsioni i funksionarëve të drejtësisë. Vrasjet dhe vrasjet e mbetura në tentativ janë vënë re në shumë qytete, si Durrës, Fushkruj, Fier, Vlorë, Shkodër dhe Elbasan. Këto vepra penale janë treguesi një tendencë në rritje të dhunës dhe kriminalitetit në këto zona.